Mendoj që kena hedhë shumë mish në zgari. Po, tani duhet fillojmë edhe ta... Se duhet nga pysështë ti, që të orientohet dy qete, se po e lea këshu dhe me thënë se smarojnë kur. Jo, po me qënëse Akili ishte në përgjigje të të treja të qështjeve. Ka shumë probleme. Dhe ja, e marim, do në tip, e nisim nga jo të shfarë të ti. Ti thej që, për mendimin të në, kjo loj opozite e protestës të faktër sterilën vetë vete, sepse nuk arinë rezultata. Nërkoj që Akili thot që neve jemi të shqetsuar për situatën në Shqipëri, për shkak të lidhjeve të si pas Akili tashmë të vërtetuara, të krimit organizuara, me qeverin, të skandaleve të mdhaje, tjere tjere, dhe për këtë duhet qeveria teknike e cila të atë për para për storin, dhe të shkojmë në Berishë, të shkojmë në... Nga kush është evidentuar që ka një kriminalitet dhe korupcion. Vendime që ka tash, ndërkomtarë dhe vendase. Kemi të bërë shqipërisë me drejtsinë. Në Bruxelles, në Bruxelles. Këta e që në grobi strukturuar kriminal. Përgjigje vetë në drejtsin. Në Belgjit është ai gjyqi i madh prej Kroçatin, ku përmëndet një orë 400 euro, dhe përmëndet që përfajsus të qeverisë Rama kanë marrë një avion privat për ndërtimin e një kuve në Tiran. Dhe në Tiran nuk citohet fare. Dhe me që përmëndet drejtsin, ta mbyll, më falë që i mora kozot i zogaj, më falë, kjo dosë metamorfoza. Se nuk përmëndet në asim moment çështja e vjedhjes votave nga këto kriminelet. Kaq kisha, më falje, se... Jemi gjithë të shqetësuar për situatën e krimit në Shqipëri, për kriminalizimin e politikës dhe për korupcionin kapilar. Dhe me sepse këte e kanë zjerë në pa spaku, nuk e kanë zjerë thjesht disa njerë që mendojnë... Temat e mlaje që ndrojnë të gjitha. Pyetja është, me që jemi tek opozita dhe tja të pjeshtrove. Tu bre, të them të gjë. A është realiste kjo që farë... Po, gjithmonë është realiste që opozita të kërkojë dorëheqjen e qeverisë, sidomos në mandatin e tretë. Partia Demokratike ka kërkuar dorëheqjen e Edi Ramës 4 muaj pas i ka arën pushtet. Dhe në vitin 2017, në zgjedhjet e para politike, Partia Demokratike ka hynë në një qadrë dhe ka nejë 3 muaj e gjysë me kërkesën ngulmuse që ne sym zgjedhjen që nëse si... Qofse Edi Rama është kryeministër. Është kryeministër. Dhe me dhe kjo nuk është një gjëri. Po. Kjo është një gjëri që ka bashkulltuar, bashkullton me aksionin politik të opozitës në Shqipëri. Qofse kur ka qene bashkuar, qofse tani që është ndarë. Edhe pjesa tjetër kërkon largimin e Edi Ramës. Tu tani, kjo nuk thot gjë në gjë të rekt, për tu tani është në skeni gjë tjetër, dhe më thëmë, është si do të interpretoj opozitarizmi që të bëj atraktiv për mështetësit, sepse duhet të fitosh në zgjedhjen fund herës. Pra, a jemi në një opozit rutinë që riciklon zakonet e veta, dhe më thëmë, shumë vjeqare, apo jemi në një opozit kreative, e cila bëhet tërhejtëse për brezin e rinë që nuk e ka jetu farë asë 30 vjetë më parë, asë 20 vjetë më parë. Kjo është tema e madhe. Dhe këtu unë i bëjë apel logikës. Unë nuk më hojë asë një problem që edhe ato që shtroj Akili janë gjithat vërtete, por këtu du t'i sistemojmë gjërë. Media jonë, publiku jënë, ato investigimi që bëhet në Shqipëri, dhe mbi gjitha spaku në Shqipëri, apo dhe opozita në Shqipëri, din shumë më shumë për nivelin e lartë korupcionit dhe të krimit se sa rajtë tre. Ajo rajtë tre shqit për mu, ishte një pik ku në krasim me ato që dim ne, dhe që denoncojmë ne, prej vitësh. A shu? A e thot, dy tre gjera që i mera ne këte, pra, tu kam duke një qudi, ne dim, spaku në ka të zirë në pa, më shumë, një realitet shumë më të rënduar se sa, dhe mu më duke se është një kazë në zbeli. Spaku dhe media i kanë zirë në gjurë Shqipës, ne vdesin për që gjutuar. Shikot, për e theme Akili, Raj Treshi është një nga mira mediet, nuk është se në dha një gjëtë madhe ndorë që në dha gjëra që i njojnë. Kush ka dyshim të që Edi Rama është taku që kur se ka rënë pushtet me njerës të botë të skrimit? A e me ta i ka bo deputet. Dhe më thënë, a i ka shku më larkë se sa i pas ka taku i heri, ju ka dhënë përgjithsi. Pra, ne jemi në një realitet që kërkon shumë menqurime ndërtu opozitarizmi. Për ta bërë fituse. Dhe kjo mungon për thuati? Për mu, shiko, për mu, ka disa probleme, sepse opozita nuk po gjenë dot, atë që është qelësi
për të fitu. Dhe qelë si fitores është bashkimi. Bashkimi dhe... Bashkimi i Partisë Demokratike, bashkimi i Partisë Demokratike në qarkullim të elitave të saj. Për shëtë via Akili, për shëmë se e kam këtu, jësë e kam, për e njofë Akilin. Pra këta dunë me fitu, dhe më thënë, pa qarkullim elitash, të përqarë, se cilin logorën e vetë. Në, kjo është dritë shkurëci. Kjo është ngërqi, në këto moment. Okay. Jede, kjo është edhe, si me dhenë, qarë i Ramë, se Rama e ka mbu shkupën me kohë. Qartë, po... Por e fundi që thash, por që këtu, opozita kërkon dhe duhet kërkoj që mundësisht këtë një qeverit zgjedhjeve. Qeverit teknikë të nuk e, po qeverit zgjedhjeve, edhe në ndërkombëtarët mund të shtyjnë drejt një qeverie të zgjedhur. Çdo më thon ndryshimi midis qeverisë zgjedhur dhe qeverisë teknike. Sepse qeveria teknike është do të qeveria e zgjedhur kujdeset vetëm për zgjedhje. Do të thënë merr për siç e ka Maqedonia, po e ka në kushtetut. Ajo është qeveri e zgjedhjeve, nuk quhet qeveri teknike, por e kanë kushtetut. Një zgjedhje përheshme, vetëm ad hoc. E ka nuk është përheshme. Ne nuk e kemi. Por për shkak të konfliktualitetit madh, për shkak problematikave që ka prodhuar Shqipëria nga zgjedhje në zgjedhje që janë të pasqyruara shumë qartë dhe me hollësi në raportet e SBE-ut hirit, për shkak të një konfliktualiteti që praktikisht nga herë cenon edhe ajo që është korniza e atij që duhet ishte një lloj uniteti kombëtar në disa gjëra madhore, mund për shkak se kjo është qeveri në shumë akuzuar, dhe për i dalin një pas një skandal, dhe mund t'i dal tjera, mund të shko, dhe unë mendoj se ndërkombëtarët edhe mund t'i shkojnë kësaj, qeveri e zgjedhjeve. Por a e zgjidh qeveri e zgjedhjeve problemin? Tu është problemi tani që opozita a i ka numrat me fitu zgjedhje, se kjo është problemi. Do vazhdojmë, do flasim për këtë, publicitet rikthehemi pas pak.